Posh zotin e madh, po du m'ju vet ju shqiptarët e mi nga Shqipëria. A i keni ra pishmon që na keni prit 99-ën? A i keni ra pishmon që i keni do pashatën e fundit me ne? A i keni ra pishmon që na keni shti në shtëpijat juve, na i keni lëshu shtëpijat e juve, na keni shti me flajt një vend ku ju kanë flajt edhe gratë, motrat, e nonat e. A i keni ra pishmon për gjithë që tu që i keni bo për neve? Që tash, kur po na shihni neve që po thojmë që s'kem nevojë më për juve, a i keni ra pishmon? Po du me ditë sinqerisht, a i keni ra pishmon? A ka met mo naj familje nga Dardonia që ka miqësi me një familje nga Shqipëria, që falenderon për ato që kanë bo ata 99-ën për neve? A i falenderojnë najherë? A i thirrën najherë? A ju kena dërgu najherë naj dhuratë simbolike, veç mi ju përkujtu që s'ju kena harru, që jeni çdo herë në menjen dhe në zemrën tonë për ato që e keni bo ju për neve? 1 milion shqiptar nga Kosova u pritën në shtëpinë e vet, nga nona e vet, nga populli i nënës Shqipëri. Kur ata e kishin një buk, 90% asaj bukës e dajtën me neve, 10% ja ndajtën fëmijëve të vet. E shumica e burrave, e grave në mosh, metën edhe pa hongër për veti, për me na ngi neve. Faleminderit, nona Shqipni. Të paqëm të njëtë. Unë jam falenderus të njëtën. Të bofsha kurban.